Derisa në këtë luft është kënë njani prej udhëzve të qufarve, Arnat e ka pas emrin, kur e ka zënë një grup të muslimanve. Normal lufta ka humbje dhe fitore, batica dhe zbatica, dhe derisa kur kanë kërkuar ato që t'ja falë dhe të liran, ju ka thonë ki qafir, ju ka thonë, edhe fkatnja Muhammedin t'ju shpëton prej duarve të mija. Fkatnja Muhammedin sallallahu t'ju shpëton prej duarve të mija. Kur i shkon lajmi Salahuddin Ejubit, lut Allahun subhanahu wa ta'ala që Allahu t'ja mundson që ta kapje ta shtje në dorë këtë njeri. Dhe don Allah subhanahu wa ta'ala për gjithë robve ansht edhe çki personati. Don Allahun subhanahu wa ta'ala Allah e standardshëm. Për këtë arsye besimtarët, muslimant, kur t'japën besën e qojnë në vend. A shkon zakon dhe tradit, nëse robit i afrot uj me pi apo ushim i falët. Nëse robit i afrot ushim apo uj me pi i falët. Duke qenë ati ki Arnat, Salahudini ati, vjen dikush i afron uj dhe pi. Që qafiri? Por Salahuddin Ejubi i tha, nuk të dhash unë, të dha dikush tjetër. Unë e kam dhënë besën Allahut, që kam e të therë. Dhe unë e qoj në vend, për shak se unë jam që e pasoj Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam. Kur të premtoj e qoj në vend, janë donë kokën për i trupit Allah së të ndaruar. Kështu Salahuddin Ejubi ka vepruar ma atë person i cili ju tha muslimanve, thirë një Muhammedin që shpotan për i duarve të mija.